Përshëndetje, jemi në salonin Lily Flower. Sot kemi me bo një vazhdim të thojve dhe procedura dhe më thonë si shkon vazhdimi dhe sa është i shëndetshëm dhe sa është i dëmshëm. Po ashtu kemi me bo një ngjyrë e cila është tash në trend për këtë verë, e cila mundet mu shfrytzu edhe në plazh, po ashtu edhe në përdosmat, cilat veç ka fillu sezona e dosmave. Ajo që Avlin mu theksu shumë para se me fillu me punu në klient është dizinfektimi i duarve të klientit. Po ashtu edhe ne estetistët është e rëndësishëm shumë për me mbaj doreza edhe çdo klient ta ketë limin e vetë personale. Që kemi bo vazhdimin e thonit, e grym vetëm një shtresë shumë të hollë që me përgatit me vendosë në gjyren, edhe që është e rëndësishëm dhe me thonë të këto vajzat gjatë gjithë kohës që dojmë me bo mbjellje të thojve. Dhe me thonë njerë bojt mbjellje e thonit, pastaj dhe me thonë gjatë gjithë kohës bojt vazhdimi tyre, për arsye që mos mu dam të thoni, kretë kohën nuk është e preferu me mu bo mbjellja, vazhdimin mund është me bo me vitet e tëra dhe asë njëherë nuk dam të thoni. Pasi që i kemi përfundu vazhdimin e thojve dhe me ngjyrë, klientja ka përzgjedh një ngjyrë shumë naturale, ngjyrë qumshti apo ngjyrë okulli, dhe tash kemi me thy me një detaj shumë të vogël, me një lule, sepse beson që klientja këtë verë ka kogja shumë dosma dhe do në mishku me krejt veshjet, edhe të njën i tho, ja bëjmë një detaj të vogël. Detaj tjetër i rëndësishëm është edhe trajtimi i kombëve. Dhe me thonë, përveç trajtimi të thojve, është rëndësishme edhe trajtimi shputës, dhe me thonë pedikyri, që të hiqin gjitha kalot, dhe me thonë trajtimi likurës zbutet, që gjatë gjithë verës klientja me pas një likur sa ma trajtume. I fusim kombëve, dhe me thonë noj, për 15-20 minuta, po ashtu i vendosim edhe produkt i cili përshpejton procedurën e pedikyrit. Njëjtën ko, gjatë procedurës që klienta i mban, dhe me thonë, kom të noj, mundet me pini kafe, me ledzu një revist, mu relaksu, është një pjesë shumë e kanë që me ditës, ko e kalën klientja.
Një detaj rëndësishëm të pedikyri është edhe trajtimi i thojve. Përveç që thojt zbukurohen domethënë me ngjyra, me gjell, me dizajne të ndryshme, kemi shumë probleme të cilat nuk i trajtojnë gjatë dimrit, po ashtu edhe vijnë deri te problemi i mykut. Të gjitha ato që dojnë mi bo thojt me gjell, cilat i kam pak me myk, është jashtëzakonisht shumë rëndësishëm fillimisht mu trajtu myku i thojve, pastaj mu bo me gjell këto. Sepse në qofse bohet thoni këmbës me gjell, edhe për fundi klientja ka myk, atëre vetëm kam ju zgjeru ma shumë problemi që e ka. Dhe më thonë, ato që e kanë myku në fillimisht duhet me trajtu, pastaj më ardhë me bo zbukurimin e thojve me gjell. Thank you.